we are pleased to kind of show you the premiere of a presentation prepared by Agence France Presse. Last night, I was at a very different meeting from this one. It was a meeting at the School of Oriental and African Studies, organized by a very political group there, calling themselves SOAS Committee Against the War. There is an amazing lack of understanding of what is going on and a great lack of focus for the anger that they should feel. I talked to Antonio on the phone and talked quite freely about my personal opinion, my anger about the government not supplying Kosovo people still inside Kosovo and not supplying the KLA with arms, medical supplies or food. Gardianit, I cili fliste për atmosferën e atyre ditëve të majit 1999, plot 11 vjet përpara, kur thotë se kishte mungesë të njohurive për atë që ndodhte në ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë dhe në atë njëjtën kohë ka pas shumë pak informacion dhe për studentë të cilët kanë protestuar kundër ndërhyrjes të NATO-s. Aty pam dhe një zonjë e cila e ka emrin Jennifer Langer, e cila është kryesuesja e shoqatës së shkrimtarëve Exiled Writers Ink,
e cila kërkonte arsye pse qeveria e saj, pra qeveria britanike, nuk po e furnizonte popullin e Kosovës dhe ushtrinë çlirimtare të Kosovës me popullin me ilaçe dhe ushqime dhe ushtrinë me armë. Jennifer Langer është këtu sonte me ne. Praftoj Jennifer që të na bashkohet. Kryesuesja e shoqatës së shkrimtarëve në ekzil, Exiled Writers Ink. Welcome, Jennifer. Agron. Faleminderit. And Mir Rama. Të lumt. Lovely Albanian. Jennifer, how do you feel after watching yourself 12 years ago? Si e ndjen veten pas 12 vjetëve? I don't feel so good seeing myself, I think, bigger and fatter than I was, than I am now. But no, it brings back all the agony at the time. And really, I felt so powerless because in England, we were seeing all these horrific images of your suffering on television, photos in the newspaper, and yet nobody was doing anything. No, you know, maybe governments at government level, but basically... Oh, sorry. Jennifer thot, ishte një ndjesi shumë e vështirë që të ndjekish gjithë këto pamje shumë të vështira dhe t'jesh i pafuqishëm për të ndërhyrë dhe për të bërë diçka ku qeveria jote është jo shumë aktive në këtë proces. Yes, I was saying that basically English people were not particularly showing that they empathized with the pain. They weren't marching like they did against the invasion of Iraq. Nuk ishte marshe nga anglezët të cilët nuk ishte simpatizonin bashkë me popullin këtu për dalë në përmarshe duke marshuar në Londër. And so I just felt we had to do something, and so I phoned Valbona. Unë ndjeva se duheshte që diçka të bëj dhe telefonova Valbonën. And the two of us, you know, we approached journalists, Jonathan Steele you mentioned, and some Bosnian poets who had suffered in the same way at the hands of the Serbs. Dhe ne kontaktuam gazetarët, Jonathan Steele-in të cilin e pat, dhe ca poetë të tjerë dhe shkrimtar bosnjak të cilët kaluan në të njëjtin kalvar. And the evening was just, it was a chance to share the pain, really, for people to express their pain and their powerlessness. And, you know, I'm pleased that Kosovo is now an independent nation. Congratulations. Pra ishte një mbrëmje ku ne patëm mundësi që atë dhimbje që ndjenjim ta shprehnim dhe jam shumë e lumtur që tani që Kosova është e lirë dhe është një popull i lirë dhe ju uroj për këtë. But I have one more thing to add. At a deeper level, I think it had resonances for me because my own parents were survivors of from the Nazi period, and indeed my father was in concentration camp in Germany. And so that sort of background of suffering is close to me. Jenniferi ka një lidhje të fortë, rezonancë familjare personale, që babai i saj ka qenë në llogorët e kampet e përqendrimit në Gjermani dhe është një lidhje edhe personale duke parë vuajtjet e kosovarëve shqiptarëve. Would you tell me something about your chair of Exiled Writers Ink? What is Exiled Writers Ink? Është kryesuesje e gazetarëve në ekzil, domethënë i bie të jetë ngjyra për të shkruar e shkrimtarëve në ekzil. Si është të jesh dhe çfarë është kjo? Okay, well it promotes refugee and exiled writers, poets and prose writers, novelists, short story writers. We have a website, and we work with refugee and exiled writers to provide them with opportunities for their voice to be heard, for their experiences to be heard, their humor, whatever. And we run monthly exiled lit cafes in the center of London.
And what's very, shall I stop there? Or what's very dear to my heart is the dialogue work we do. For example, we have a kind of ongoing project which is called While you remember that, I'll try and Jennifer i flet për punën që bëjnë për të dhënë mundësinë shkrimtarëve, poetëve në ekzil, pra refugjat, të cilët janë ndodhen në Britani, në Londër, që të mund të shprehin mendimin e tyre në takime një herë në muaj, ku takohen në Londrën qendrore, në një vend ku mund të lexojnë poezitë e tyre dhe të flasin për përjetimet të cilët nuk janë gjithmonë të vështira, po edhe për humorin pra të cilën ata mund të ofrojnë në një sallat të madhe kulturash siç është Britania dhe Londra. So we have an ongoing project called Across the Divide, bringing together Jews, Israelis, Palestinian, Arabs, Muslims in creative writing workshops and events. And we also have a theatre strand, and the refugee and exiled writers perform in the productions. For example, we had a program in Bosnia recently, in Mostar and Tuzla, bringing together Bosnians who left to live in England with Bosnians who stayed. So that's just and we have a magazine, and you can look at the website. I've got some leaflets you can have, not enough for everybody. So, you know. Duke filluar nga kjo e fundit me fletushkat, me web faqen e cila informon për aktivitetet e tyre, të cilët janë ndërmjet palëve që janë në konflikt, palestinez, izraelit, me përfundimin e disa nga projekteve, dialogjeve të cilat zhvillohen, përfundojnë me aktivitete teatrore, në vizitën e tyre që kanë pas në Tuzl edhe në Mostar, duke kontaktuar bosnjakët të cilët janë refugjat në Britani dhe ata bosnjakët të tjerë të cilët kanë ngelur në qytet. Pra është një aktivitet në vazhdim. Thank you very much. I want to say thank you very much, and to Ragip and Valbona and everybody for inviting us to participate. Thank you, Fale Binerer. Është nderi jonë që t'ju kemi këtu. Shumë faleminderit për të gjitha, thot Jennifer. Falenderojmë Jenniferin.